këto viteve të fundit edhe më shumë në sektorin e teknologjisë informative në Evropë dhe këtë kemi në Serbi dhe kur e shek këtë. Nalesh edhe thu, atëherë duhet me kalu në nivelin tjetër. Dhe nivelin tjetër është stabiliteti rajoni të bashkëpunojmë në një treg të përbashkët, pra të jemi pjesë e një tregu të përbashkët edhe jo të jemi të ndarë në tregjet të vogla, por edhe në të njëjtën kohë të kemi edhe raporte të reja me Evropën. Dhe raporte të reja me Evropën duhen të jenë shumë konkrete dhe këtë po du me thonë, duhet të jemi pjesë e tregu të vetëm, por gjithashtu edhe të tregu të lirë, sepse ata pastaj do t'i shtyjnë politikanët për me i bë reformat. Çka në këtë rast politikanët mund të bëjmë? A mund të jenë ata të cilët e zgjedhin atë rrugën populiste, bazuar në një platformë kombëtare, apo të promovojnë këtë prosperitetin ekonomik dhe perspektivën evropiane, por në këtë anë, cilat janë ato, dhe me thonë, mënyrat stimuluese? A keni komunikim me presidentin Vučić? A keni kërku nga ai që të përshpejtoj dialogu dhe në të njëjtën kohë ndërmarrësit të jenë të përfshirë në procesin e normalizimit? Ai e kupton këtë? Unë mendoj që ai e kupton këtë. Unë çfarë shoh, se unë nuk jam pjesë e negociatave, por çfarë mund të shoh, është se përpjekjet për të te kaluar një pengesë në dialog janë kryesisht që ato që vinë nga Beogradi në këtë periudhë kohore, nuk ka qenë e njëjtë, nuk po flasë që shka qenë para disa viteve, ka qenë një pozitë tjetër, mirë po tani në këto vitet e fundit, në këto vitet e fundit, politikanët e Beogradit e kanë kuptuar dhe po e shohin që diçka duhet të ndryshoj. Mirë, po në qoftë se duhet me ndryshu diçka, duhet me ullë, me bisedu, me u pajtu me diçka, e pastaj ajo se çfarë është pajtuar, duhet edhe me përmbush. Kjo është pjesë edhe e lojës dhe prap, për këtë pjesë të lojës, kur dikush nuk i përmbush, ose nuk i përmbahet diçkaja, atëhere ke atë lojtarin e tret, ose garantuesin e tret që është bëja. Mendoni që marveshja bazë në Bruxelles dhe e ohrit, a mendoni që do me thonë kanë me ndiku në pjesën e ekonomisë të dy vendeve? Mendoj që marveshjet mund të kenë ndikim të madhë në qoftë se ju përmbahemi qysh duhet, sepse ka shumë hapa të qartë që na qojnë për para. Por, duhet të jenë të parashikueshme. Duhet me i pa se aty